Vim të për krenarja e ti. Ja. Kjo është ripunu. Për krenarja ti dhjetë që nëllet në Vien, në muzeun, orientalishë muzeum. Aty është shpata dhe për krenarja ti. Sipër është dhja. Mereni në dorë, ne e tregoni. Ja. Pjesa ma kuptim plotë dhe pjesa qëndërore sa e ti, e kësoj për krenarja, është kunora rrethit që është për rrethë për krenares. Kjo është pjesë metalike. Dhe ajo që bie në sy janë germat P, E, R, A, T, O, R, E, B, T, dhe këto janë të gjitha në përkrenarën e Skënderbeut që juve i keni transkriptuar, le të themi, në ripunimin e saj. Është ripunuar, është rielaboru në terrakota polikrome nga skulptori shumë italian Carlo Zoli në Faenza. Për ta pruar më afër publikut, sepse ai është në Vjenë, unë mendoj që ju atje të stemen që ose do të njepet të realizojt një muzeum mobile të lëvizshëm, ose në Shkodër që ose bashkia mjep një lokal për të pa dhe turistat kur vinë gjatë verës si dhe mos, që ata të shofin se këtu, në këtë vend, figura Skënderbeut është e gjallë akoma, edhe ne. Por, gjithë sekreti janë të këtë dy gërmëshe. Atire, kemi lullen me gjashtë petale që nuk janë thjeshtë preqina, si e thoni. Jo, absolutisht. Ka një kuptimi që thatë ju, gërma që farë kuptimi kanë? Këto i ka zbërthy, 5 për i të një i ka zbërthy i madhe jonë Fajkonica. Pra, jënë, Jezus Nazaret, P.E., Principe e Period, Principe e Mathja, Principatit, R.A., Regi Albania, T.O., Terror Osmanërum, R.E., Regi e Pirion, dhe B.T.E., tu komet, dy elementa nuk janë zbërthy dheri tash. Këte thot edhe profesor Mojkom Zeqo, janë dy enigma që kanë met bëtë dhe gjasht lulja, gjasht dranofilja me gjasht petale. Unë duke studiu... Pse janë gjasht dhe... Unë duke studiu atë simbolike në lulleve, si që thash, lulja në natyr dhe në besim, bëndaj që këto gjasht kjo lule dranofilja, po i thona, me gjasht petale, përputhet plotësisht me vullën, me yllin e Skënderbeut, që ka yllin e Davidit, që ka në vullën e ti originale. Dhe ashtë stilizim i gjasht cepave me gjasht petale. Pra, kjo kombinon me yllin e Davidit që gjenet në vullën e madhe të Skënderbeut, e stilizume në formë lullë për t'i arë publikut, kam shef diçka. Kënë vërtet, ashtë ylli me gjasht cepa i Davidit që nëllët në vullën e madhe të Skënderbeut. Bëtë, aty ka me të, këj Mojkom Zeqo thot, ka me të Benedikt të, bekuar të. Unë mendoj se tëja përfaqëson trifoljën, që i thonë na, tërfojën, me tre cepa, që i thonë. Aha, bekuar qoft ati... Bekuar, pra... Biri ati dhe shpirti shenjt. Pra, sepse tau ashtë germa fundit e alfabetit të hebre, dhe kjo ka mërën shpirti në shenjt. Pra, unë thamë që ashtë bekuar ati shpirti shenjt. Ati, biri dhe shpirti shenjt. Që japë unë, kushdo mundet më ështu, për unë kam dokumenta që, kërë në bashkë të ati dokumenta të shkrimit që kam gjithë në vëllimin anglisht, Art Journal, vëllimi i 12, i botimi i vitit 1874, janë rrëth 400 faqe, ku spjegon në mënyrë të kjartë që ka përfaqësojnë lullet në natyrë dhe që lidhen me besimin.